Të duam. Që thua, më ama, që ka thënë? Të duam. E dëgjon vetën? Ore, si kemi kreftë të balluket sot, po më duket sikur sa i kam prerë. Ah, sa po më deri me Çfarë është ai? Kjo është me masazhator, po s'kam bateri. Mm. Se dia do ndihmoj do produksioni më atë. Se mban për të mbajt, po. Mm -hmm. Brike, pas ka pas me këpucët e mia në banjo. Dëgjova Ermilën? Po dëgjova. Ë? E dëgjova dhe tani po jashtë se ka jo me këpucët tona, e ka dhe Steno. Se Steno i kërkon llogari asaj dhe thotë pse më kërkon mua, se tani deri para kësaj të lojës me pyetje, këtë muhabet po bënin. Mm -hmm. I thotë pse më thua mua kur aty ka shumë goca. Unë e kam bërë, e kam bërë shumë herë. Nuk mund ta bëj gjithmonë. Ore, unë sa dola nga banjo, sa dola nga tualeti, hyri Seno, direkt kështu. Selina tha, akoma e ka duart e çara nga Aça. Kur do, më ka shoqja. Sa dola nga tualeti, hyri Seno. I thashë, më Seno, i thashë, me kujdes, i thashë, mos hyn tualet të gocave, i thashë, direkt kështu, pyet një herë. A mund ta shoh? E keni pastru? Po themi ku unë jam lideri i shtëpisë, dua ta shoh. Okej, po ajo është femrash, mund të themi një gjë më shumë. Ato i thash, o, oh, ça keni ju se gjona femrash keni? Po, pikërisht pra. Ti s'e di që kam lënë aty dhe dua të rihy në tualet, kupton? Po. Tani për çfarë të hysh ti kështu si po. Si gardian? Do të marr një gllënjkë? Po do të marr. Emele që më thoshte mos u merr me Senën se është ndez. Është ndez? Mos u merr me Senën se është ndez.